Çdo kush, varet nga kompetenca që i ka, nga poze që i ka, prind i ndëruar, shumë mund është me bo, shumë, ole fëmijën të anë dhe thuj, kështu nuk bënë me konë. Pse? Arsyetoja, spjegoja, bisedo me te, edukoje, se rrugët e tila që prodhojnë kriminal, prodhojnë të dehur, prodhojnë e psharak, njerëz e psharak, pakufishëm e psharak, që gjithçka lexon përmes epshit, gjithçka e kërkon për shkak të epshit, se epshi i tij është kriter, jo mendja, jo bindjet, jo vlerat, jo, epshi është kriter. Do të treguar se kjo nuk ka të bëjë me njerin. Kjo nuk ka të bëjë me njerin. Të flasin, mësos në shkolla, falni nxënësve të juaj. S'po flas kundër një njeri, kundër një organ, s'po flas për ta, këta shkojnë e vinë. Falni për referencën, për modelin, falni për mënyrën e të kuptuarit të gjërave, për mentalitetin që duhet ndërtuar, që në basë të ti, pas taj të ledzohen në gjarë e zhvillime, të ndërtohet të ardhëmja, prendë së pia, mësus, hoxalar, priftrin, ku të që tjeni, kur të që keni qasje në komunikim masiv, falni, media tona, të gjithë të flasim, pa ruajtën e vlerëve, ruajtën e familjes, ruajtën e respektit, ruajtën e turpit, turpi është vlerë njërzore. Muhammedis më ka thënë, nga këshilla dhe porosit të trashëguara përmes gjithë pejgamberve, në gjithë pejgamberve kanë për cilë gati të njëjtën porosi, që është e, nëse nuk vjen marë, ba që ka dush. Kë nuk është legjitimimi të kesh, jo, po kush bën që ka ti bjen men? Në të kuptim, kush bën që ka tja do në epshë, se jo në men, se kjo me men nuk bën, kush e bën këtë mund? Apo në kafsha. Andaj nëse zdje marrë, ti me marrë je njëri, pa marrë nuk je njëri. Nuk mund të paramendojt njëri pa turp. Shmush mund me turpnu me kurgjo. A se s'po funksionan. Njëri funksionan në bas të, në vlerëve të caktume, në bas të treguet të caktume, ka tonë që unë jëmë njëri. Nuk du të me mbetve që pamja jashtë me të fiziku si ti, treguet së është njëri. Jo. Jo, njeri ka thënë që është njeri edhe kur fol, edhe kur mendon, edhe kur sillet, kështu ka thënë që është njeri. Na këtë njeri po e kërkojmë, ne s'po e kërkojmë njerin e fizikusit të jashtëm, jo, e kërkojmë njeriu në parimeve të vlerave, ne po e kërkojmë njeriu e ndërtimit të botës, ne po e kërkojmë njeriu që Zoti xhallahu ala e krijoi dhe ja dha e përsin mbi gjitha krijesat, të gjitha i shërbejnë njeriu. Ne e kërkojmë njeriu zotni. Këtë njëri për e kërkojmë. Njëri unë e mendjes, njëri unë e arsyjes, njëri unë e logikës, njëri unë e natyrshmëris. Këtë njëri për e kërkojmë. Dhe të nërrua shikues. Duhet këto të promovohen. Këto mesar të përqohen gjithkon. Nëse nuk ka organizim shoqëror, nuk ka bashkëpunim, nëse ka egoizm dhe individualizm, nëse përkundër rreziqeve të tilla dhe krizave të shkaktuara nga këto situata, vazhdojmë të këmbgulim në taborizimet tona, në polarizimet tona, çdo kush pas mendimit vet, çdo kush pas interesit vet, kush e merr të ardhmën nesër, kush? Andaj unë ende vazhdojmë të besoj se ehen të vërëmë besu se e mund shmasht që të mbjetojnë vlerat tona edhe të dominojnë vlerat e të rëshëguara të familjes, e të shoqëris, të mbështetra fuqimisht në besimin ton që e kemi. Po, ne jemi besimtar, ne kemi besim, andaj kemi referenci besimtar, dhe gjitha këtu nuk duhet anashkaluar, nuk duhet fshefur, jojo, jemi shumë kënarë. Andaj të nërë shikues, menej që
të gjithë këto kemi përgjegjësi. Të gjithë kemi kompetenca të caktuara për të vepruar. Çdo kush nga pozita e tij, çdo kush nga mundësia e tij, çdo kush nga këndi i tij, por të gjithë pa përjashtim. Tu themi përpjekjeve të tilla se nuk keni të mirësallë. Valla nuk keni të mirësallë. Nuk na duani. Vrasësve, narkodilerve, të shturërve, rënuesve të familjes, kërcënuesve të moralit e njerëzorës, nuk keni të mirësallë, sinqerisht. Ne jemi populli mikpritjes, ne jemi populli sofrave, të bukës e kripës, po, dhe çdo kush në sofrë nuk ka vend. Ama ata që kanë agjenda shkatëruese, nuk mund t'i pranojmë, derisa nuk pendohen dhe kthehen ata mirë se vini. Ky duhet të jetë mesazhi jonë. Ky duhet të jetë mesazhi jonë, të ndërruar shikues. Qartë, pa u hamendur, pa rezerva. Qartë, por, thash, çdo kush nga këndi i tij, me kompetenca, ju më përzin kompetenca, larga saj, larga saj. Ne kemi njerëz që kanë kompetenca maksimale në raport me tjertë. Onë kanë udheqen, kanë ekzekutimin, kemi policinë tonë, kemi organët e sigurisë të ndryshme, kemi intelektualet tonë, kemi akademinë tonë. Është e prishme që akademia unë të reaganë, të fletë, nëse, sinqeresht, ato kështu besoj, dhëtë me kohën, njerës asaj akademije, ka ndalë për ishti popullë, edhe përfazun që të popullë, ata dhëtë me mbroj këtë popullë. Me folë për të dukuri, për të probleme, për të përpjekje, për degenerim, që realisht, asë njëherë nuk kanë qenë, faktor i zhvillimit të ekonomisë, e të shkencës, e të përparimit, asë kanë qenë kur, asë mund t'jenë, nuk mund t'jenë. E veprime t'ila mund të gjimë dhe në vend e zhvilluara, normal nga se spaku për atje në vinë, por edhe ata e di shumë mirë, se vendi nuk ka lullzu në shkencë, nuk është zhvillu falë dhe veprime t'ila, jo, marë që falë. Absolutisht. Po falë për kushtimit të njerëzve serioz në shkencën e bashkëpunimit, e moralit, e sjelljes e turpit. Po, për këtë po. Andaj, nëse çdo kund format të tilla janë problematike, pse të nëjmë për parimtare? Pse të nëjmë të mira? Për shfarë arsye? Sikur në ruar, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, që për te pëmësojmë, në kam suar që të jemi aktiv gjitho kush, pra po e thamë, nga pozita që e ko, nga pozita e prindrit, nga pozita e vllaut, e motërs, e fqiut, nga pozita e qytetarit, nga pozita e udhëhecit, pushtetarit, e mësusit, e hoqës, e tregtarit, e biznesmenit, e mjekut, e gjitha kategoritë e shoqërisë, a për jashtime. Çdo kush nga këndi i tij, nga pozita e tij, ta mbron shoqërinë, ta mbron vendin nga rreziqet e krimit, e shturjes, e drogës, e formave tjera që rrezikojnë ekzistencën e llojit njerëzor. Nuk po them rrezikojnë xhamin. Sër kjo problem veç më musliman, nuk ka kjo problem xhamije. Jo. Njeri për rrezikohet, të rrezikohet. Njeri. Ane kush do që e ka më rëndësi njeriun, duhet mi pas parasysh. Këto rreziqe dhe të bashkëpunim të gjithë, pa dallim. Për me mbrojt njeriun, për me mbrojt natyre njerëzore, për me mbrojt lojë njerëzore nga vrasjet e lojëve të ndryshme, me motive të ndryshme, ta mbrojmë njerin. Nga se në ka obligu Allah o gjallë leua që ta mbrojmë edhe ta ruajmë njëri tjetërin në vazhdimësia.
Allah na ruajt.